Kjo sjellje e Gjermanisë në mënyrë të çuditshme dhe e Francës në mënyrë të natyrshme na bën me dije se shqiptarët duhet luftojnë sërishmi për lirinë, pavarësinë dhe shtetësinë e tyre. Keni vënë re që e keqja e njerëzve u vjen prej të njohurve dhe jo prej të panjohurve. Ai që të di dhe t'i njeh dobësitë e tuaj peshon interesat e veta para se të të bëj keq. Kjo po i ndodh dhe Kosovës me refuzimin për ta vënë në rend të ditës pranimin në Këshillin e Europës. Para Kosova nuk është në agjendën e datës 17 maj. Kjo sepse fuqitë mëdha nuk pranuan të kalojë vendimi i asamblesë parlamentare të këtij Këshilli, për shkak se kryeministri i Kosovës refuzoi krijimin e asociacionit komunave me shumicë serbe. Në fakt nuk pranoi që pakoja e marrëveshjes së Brukselit të coptohet në interes të palës serbe dhe që kalendari i aneksit të orit të ndryshoi. Para sepse Albin Kurti i përmbajt marveshje së shkurtit dhe aneksit të marsit 2023. Kështu ka shkruar në një opinion profesor doktor Enver Bytyqi, si pas të cilit nga e gjithë kjo histori, qytetari ka të drejt të di disa të vërteta. E vërteta më e madhe ka të bëj me faktin se disa fuqi perëndimore nuk e mbajnë fjalën. Në krye të tyre janë Franca dhe Shëbat, ndërsa Gjermania është ndruar në vagon të lokomotivës franceze. Italia e Meloni të refugjatve që i sjell në tokën arborore jo dhe jo. Ajo dëshiron benefite politike nga kjo tokë, por nga ana tjetër e dhunon atë dhe politikisht dhe në integritetin e saj. Ka shkruar Bytyqi duke shtuar se kjo e vërtet ishte e pranishme prej kohësh. Kur fuqitë mëdha e qëndor nga fjala që japin, atëherë besimi shkërmoqet dhe po u shkërmoq besimi, nuk ka mas marrëdhënie miqësie. Kjo do të ndodhe edhe me Kosovën. Mund të vi dita dhe të mos bëj punë më miti i çlirimit të saj nga miqtë amerikan dhe europian. Sepse nëse ajo u çlirua për t'u rikthyer nën Serbinë ose për ta shpërblyer atë me territoret të Kosovës, atëherë ky lloj çmimi shndrohet në skllavëri. Ka theksuar Enver Bytyqi duke potencuar për ta ndëshkuar Kosovën, vendet që e kanë njohur atë nuk i përmbajnë marrëveshjes që vete sponsorizuan. Kur u nënshkrua marrëveshja e Brukselit në shkurt të vitit 2023, u tha se ajo ishte sponsorizuar nga Franca dhe Gjermania. Kurti e pranoi menjëherë, kërkoi nënshkrimin e saj. Ka pranuar edhe ngritjen e asociacionit, por në procesin e zbatimit të plot të asaj marrëveshje. Tani Franca dhe Gjermania bëjnë të kundërtën, edhe pse Aleksandar Vučić nuk e nënshkroi atë, edhe pse kryeministri i Serbisë shkroi letër për Bashkimin Evropian dhe e hodhi poshta të marrëveshje. Serbia vazhdon të përgdhelet. Bytyqi shkruan gjithashtu se për hatër të presidentit serb, Kosova nuk do të jetë në rend të ditës në Komitetin e Ministrave të Këshillit të Evropës. Se mos zemërohet ai, Kosova duhet paguaj çmimin e të qenit jashtë kësaj organizate. Kjo sjellje e Gjermanisë në mënyrë të çuditshme dhe e Francës në mënyrë të natyrshme na bën me dije se shqiptarët duhet luftojnë sërishmi për lirinë, pavarësinë dhe shtetësinë e tyre. Serbia kërcënon perëndimin me luftë në Ballkan. Atëherë pse shqiptarët të mos bëjnë të njëjtën gjë, derisa kjo po funksionon me Serbinë? E di se shumë shqiptar do thonë nuk e duam luftën, por ka shumë më tepër serb se sa shqiptar, të cilët e duan luftën. E megjithatë, kreu i shtetit Serbisë kërcënon me luftë, dhe ai nuk do të heqë dorë asnjëherë nga ky kërcënim, derisa shteti i Kosovës të mos marrë më frymë. Çfarë duhet të bëjmë? Të shkojmë si Delia e plagosur pas ujkut serbi? Duhet të bëhemi bashkë. Të qërojmë e sapet me tradhtarët brenda nesh dhe të fillojmë të kërcënojmë edhe ne me luftë, jo për të pushtuar ndonjë territor të huaj, për të mbrojtur territorin e shtetit Kosovës. Nuk shoh mundësi tjetër që ata që e kanë njohur Kosovën juridikisht ta njohin edhe atë praktikisht, deklaroi Enver Bytyqi. Profesori dhe doktori i marrëdhënieve ndërkombëtare Enver Bytyqi në një prononcim ka kritikuar ashpër kandidaturën që Federata Shqiptare e Futbollit ka bërë në UEFA dhe FIFA, që së bashku me Serbinë dihen organizatore në kampionat evropian për gruboshat U21. Nuk kalon shumë kohë dhe ne dëgjojmë lajmin e radhës të hidhur për bashkëpunimin të ngushtë të shtetit shqiptar me shtetin e Serbisë, pa marrë parasysh asnjë sentiment apo interesat e vëllezërve tanë në Kosovë. U bën 11 vite që mesërisht do javë ta jepet në tavë një lajm i tillë, prej promovimit të librit Kurbani në Beograd, prej spektaklit të Provokacia, e deri te lajmi se Federata Shqiptare dhe Federata Serbe e Futbollit, pas kanë aplikuar së bashku që kampionati evropian i vitit 1927 të zhvillohet pikërisht në Shqipëri dhe në Serbi, shprehet më tej Bytyqi. Sipas tij, Shqipëria para se të bëjë propozimin me Serbinë, është dashur që të flasë së pari me Kosovën. Kur dikush shtroi pyetjen pse jo në Shqipëri dhe në Kosovë, than se Kosova nuk ka infrastrukturë të stadiumeve, por nuk than se ka biseduar apo jo me Federatën e Futbollit të Kosovës apo me qeverinë e këtij vendi. Nëse ato janë të gatshme ta përgatisin infrastrukturën e stadiumeve moderne, unë besoj se Kosova do të sakrifikonte miliarda, nëse do të ishte pranuar për Euro 2028, por kush pyet sa Tirana as Belgradi.
Asnjëri prej këtyre qyteteve ballkanike nuk pyet në Prishtinë. Prishtina është e huaj për Tiranën në tjetër masa edhe për Beogradin. Nuk është çuditshëm ndonjë ditë të njoftohemi si qeveria e Tiranës vendosi synjën e pavarësisë, është si Kosovës, se kryeministri Kurti nuk ka pranuar projektin e Adiramës për asocionin. Tekson mbytyçi, si sot ai ky veprim i FSHF është fryrje për gjithë shqiptarët. Kosova çon Shqipërinë dy herë në kampionatin evropian sepse ishin në janë lojtarë nga Kosova dhe Maqedonia e Veriut. Ata shqiptarët që luajnë me zemër për nderin dhe lavdin kombëtare të Shqipërisë. Për këto zemra dhe zemrat e tifozëve kuqezi, në cilën në shumë ndërmuese janë nga Kosova, janë lënduar për qeverisë shqiptare dhe Federatës Futbollit. Një mendim i tillë është fryrje për integritetin dhe dinjitetin e futbollistëve kosovar dhe nga Shqipëria e Maqedonisë, po luaj në kombëtaren tonë. Është fryrje sidomos për tifozët kuqezi, të cilët vitin 2027-2028 do duhet të rrihen me grushta në stadiumet e Serbisë, dhe kjo për shkak të ambicieve për pushtet, lavdije e prestigj të Edi Ramës, deklaron Bytyçi. Ndërkaq Bytyçi tha se vendimi për të kandiduar bashkë me Serbinë e ka marrë kryeministri i Shqipërisë Edi Rama. Unë besoj se vendimi nuk është i Armando Dugos. Nuk e di pse kam këtë bindje, por duka më e pakta në këtë rast. Mund të konsiderohet si bashkëpunim në krim. Vendimin e ka marrë vetëm kryeministri Rama. Pse më duka re dakord, sepse të dy këta janë bashkuar kundër Jonvelis. Duka ka një sapo që njihet publikisht. Ramës duhet të pastrojë rrugën e trashëgimisë në PS nga Jonveliaj. Duke parë Ramën nuk mund të merret hak ndaj Erionit, që ja kërcënoi edhe familjen krejt Federatës Futbollit. Prandaj u bashkuan dhe kur erdhi momenti bashkëpunimit me Serbin, ju bind vllajt binjak të Aleksandar Vucic, ndërkaq mund të them se ky lajm u publikua në këtë moment me qëllim shtetërisht vëmendja e opinionit publik nga skandalet e vjedhjeve dhe aktet mafioze të qeverisë Tiranës, thot profesor Bytyçi.